Sikur për shembull ti kishin pas kushtet e perëndimit, vajzat tona këtu, asnjë s'ishte martu. S'kam koment, faleminderit. Mund të kesh shumë arsye, më dit. Po ndodhin këtu se nuk po mendojnë fillim. Njerë mas një dashurie tani dikur po divorcohen. Nështë ai nuk është rrugë e mirë, po qështu po bojnë. Po dohet me kalu mire, me dit mire, me vetë, për familjen e me vetë, në të naonë, këto sene që pëndodhen qështu, po vinë si papritmas. Divorcet gjithmonë kanë qenë. Po, tash e... Po, tash e është bo ma e madhe, për shka kështë pyjtje është interesi. Nuk ka ma dashni që shka pas për para, kur e kom pas sone dashni, nëse personin fjallë, ose një tjetër, tash është interesi në pyjtje. Lypet Qelsi, lypet Kerri, lypet Banesa. Në start du të mi pas dikur në 10-15.000 euro për me vazhdu një jetë për shemë normale. Mi për që përndo, tonë e jësë për du me jetu me babën, jësë për du me nonën. Diri sa nuk vjen ajo në shpi, ti se paske ditë qëfar nonë e ke ose qëfar babë e ke. Kur qohet ti shepa puqet e dera, edhe tuat, edhe të mijat, edhe thet, pse une me jetu e me ta? Nëse donë ti me jetu me mu, nëse ki dashni për mu, na du të me dalë me jetu dikun, një banese edhe ndoshta e ka shpinë. Ma të mirë se atë banesë, ose ka shpik, po mi, po nuk donë me jetu, zdonë me pa vjerën, zdonë me pa vjerën, zdonë me pa kunatën, nuk donë me pa këto. Oshë në pytje interesit, tonë është në pytje qysh me dalë, ku me shkue, ku me hangër, ku me pi, këto ketë kushtojnë. E mu ma mërmenda se për që ta edhe vinë divorcet. O, tash është edhe në pytje është një bashkjetesi. Ndo shta është në tardhme në besoj se martesa zbesoj edhe si ka me pas. Ka me pas që shtu mbi jetesa, me jetu, me bashkjetu, me bo një fmi, një djetë. Shë që, këtu, si kur për shemë të ikshin pas kushtet e perendimit, vajzat tona këtu, asë njës ishë martu. Sa që kujdesë shteti, dikun për shemë, kur që jetan perendim. Këtu s'ka shteti mu kujdesë për shemë, s'ku qysh atje, edhe pun nuk ka qysh ka atje, se këtu s'kish jetu asë një, për shembull me burrë se diçka kështu që unë mendoj divorcet vinë edhe për shkak qësajna, për shkak unë mendoj se s'ka dashni që ishka pas për para. Na për para kemi qenë gjenerata jemë, po flasë kemi qenë pak ma ndryshe, kemi qenë shumë ma liberal, nuk kemi qenë qatë liberal sa jënë këta, mi po se edhe ajo nuk e ka prue asë moshkulli, asë personin fjallë, për shemë të femna se ka prue me dalë nora 10 ose 11, 12 natës, e kanë dalë bashkë, kanë shku bashkë, kanë nejtë bashkë, tash nuk e di qëka i thujnë kësajna. Shka që ka shumë, sepse martohen edhe treja, divorcet ndodhin, gjitha kon, jo vetëm këto. Duhet pak njëriv, duhet të gjenë një gjutë për bashkët, dërisa nuk ka një gjutë për bashkët, ma mirë është munda, se me kalu një jetë, si thonë, me zarë, me shty një jetë martisore. Po, është shumë keqë divorcet që përbohën, sepse problemi po është e fëmija, se po jetë fëmija kërkunë. Asa ne asas me nonën, asë me babën. Kjo është problemi. Keqë është shumë, nuk mëjë me thanë që është mirë. Kur të mendojnë mu martu, duhet shumë me kanë të vendosëm. Duhet me mendu shumë mirë që nesër lindë fëmija, mësë me metë kërkun. Se fëmija është masa nej që hjekë, se këta i ndojnë rrugë, se cilin rrugë të vetë, a i martuet edhe ajo, po fëmija është problemi, kështu që duhet me mendu shumë mirë para se mu martu, që ka me ba, po janë të kota, këto kanë mendu dhe të një jetën. Me qënë se unës jam e martu, me nuk di me të regu edhe qash, po sha, po ni, nuk ashtë mirë. Divorci është një dukuri, do më thonë, e këti globalizimit e kësoj që pithojnë e demokracisë të frenuar, është një dukuri e cila e dëmëtan shumë familjen, sidomos familjen shqiptare, se ne jemi me tradita tjera, prandaj në kazon të themi kjo vapë e divorceve të shumë të në shëqnishë. Po, numër një është mos përputhja karaktereve. Tjetër, njonit shqipt është të dukuën prim tjetër, njonin prim tjetër. Mas andaj, mos përputhja e aftësive të ekonomizimit të familjes. Njoni është që s'ka kujdes, dhe me thonë,
në shpenzimin e paras, por e fik shtëpin, tjetëri është që ekonomist edhe a i ka kujdes, edhe të ne ati lindin konfliktes. Masande... Mene madhësia, edhe mene madhësia. Mene madhë. Për për kuptu njoni tjetëri. Së kur këtë bota që kuptohet, do të me pas gjuhën e përbasht, punën e përbasht, që ajo tani i afrën, a njoni me mene të bëndët, të tre me mene të tullët, edhe aty bëhën ato kretë. Se di, më varë prej personave. Pikë spori, kur të kryot një qift, të të me këshyrë punën, ju me këshyrë që i këshyrin të natha shë themet, si kur në për TikTok, që kom thonë. E momenti që i gro punës, njoj dytive që ka rrenë, pishe edhe vetë, në për karika të shishë.